Unë zanatin e punoj prej 83-ës. Shpeshherë kolegë kanë hup edhe jetën, po duhet me punu. Qitë diplomë për qitë zanat e kom kry në Prishtinë. Shënjestër.net. Unë zanatin e punoj prej 83-ës. Pa i bo 15, se e kom kry klasën e 8. Na ka duh me hi se baba u kanë vetën, e s'ka pas kush i nimon, tani më ka duftën e minimum. Prej ti na e kom marrë zanatin, qitë diplomë për qitë zanat e kom kry në Prishtinë, te Fakulteti i Bujqësisë te Prishtina konë. Në atë kohë kanë marrë për zeje, kom marrë edhe une, e kom pas diplomën. I shko kismet e do të mi gra kësaj pune. Më ka pëlqy shumë, gjithmonë e jetën, se nëse do zanatin ka përcen fort mirë, si me popull, si me punë. Nuk ka pas mjete, kena punu me mjete shumë të durës, që to kena pas pa blej, baba ka pas. E kam edhe maqinë një metër që atje të shtëpia, që konë e tina. Tani këto i kena pru, tani apet këto janë ra. Ajo është tash të shtëpia 6 metra, edhe ajo ekziston pi para lufte. Për qëtu lamije që i punoj, tash të s'ka shumë punë ma. Veç në ajo që i vynë diçka, se tash na merrem edhe marina të shtëpia, të punu ka pak se djemtë më kanë dalë jashtë. Mirë e këna ka përsyje. Tëre janë këgja të zëshme valla, se jek njeri, këgja shumë. Tani dëlën tash maqinat e mdhoja, do të gjithë me pesh, mu bo 5-6 vetë, mi pëqu, me punu. Ko, po hala janë shukti ka ma të fort, se ka gra dikush ka mri ma shumë, dikush pak ma pak. Veç si përgjithsisht tani kanë punë mirë. Na foka, na ka ru Zoti ati kush më folë se janë terrenet e shtira, me hyp kush të nalt. Shpeshherë kolegë kanë hup edhe jetën, po duhet me punu. Të na e narë punët shumë shtira. Në punë se mos ki kërkon këtë, veç më me me gjallë vetë. Ka sa që ato për flija që atje janë, i blenë, i qujnë, ka në Gjermani që i qujnë. Mirë ja këna po halën bolle, kem shoqnie, na kanë mojtë, na kanë nimue. Falenderoj gjithë. Shënjestër.net.